për herë të parë përdua Picomin, domethënë kur kena filluar ne ta shfrytëzojmë aplikacionin, ishte fillimet e aplikacionit, domethënë ishte kohë pandemie në atë kohë. Edhe si e kemi dëgjuar me që kam vllau në IT, edhe tu ndesh këtu në shtëpi vetëm tregonte se ka një aplikacion që është për dating vetëm për shqiptarët, tregonte se si është krijuar, tregonte ato aspektet që i din ai, edhe mua më shumë interesante edhe të nesër më thash haj ta provoj si aplikacion edhe çati lindi ideja dhe profili im dua. Për dua për komin, më thon në kemi dëgjuar mbas shoqërisë, më thënë, duke u marrën me shkencat e informatikës, me këto gjatë bisedave me shoqëni, atëherë ty diskutu, ra biseda rreth aplikacionit dhe pas ju ktheva, më thënë, mbas bisedës, kër u ktheva në shtëpi, e instalova, kryova një profil dhe prej aty dhe ndini zëshka. Kontenti i përdorur, më thonë, nga Agnesa, në profil, fotot dhe shkrimin, më thonë, specifika si i kish pas në profil, më bënën, më thonë, që ta bëjë swipe. Unë kur e përdorësh aplikacionin, nuk e kisha ide, do me thonë, nuk disha shumë mirë ta përdori aplikacionin edhe nuk disha vetë t'ua bëj swipe right personave, po vetëm e shifsha, atëherë nuk e di tash a është e njëjta, e kishte listën e personave që t'kan bëll like, a swipe right, ish diçka, edhe në atë formë, do me thënë, mran sy profili artit, se e kishte një fotot profilit ashtu në natyrë, dikun t'ja ashtë ishte, në malë dikun, dhe më pëlqeu, hyna e pash profilin, më pëlqeu qka kishte të profili, edhe i rashe dhe unë swipe right. Me sa mbaj mend, Agnesa ka pas, më thonë, në profil një foto diku me një hanë me një majic, më thonë, edhe aty diçka kemi njës, më thonë, ty e elaboru qatë foton, kemi njës bisedën e parë rrëth qasaj hanës në majic. Që ka bajnë bëjnë të unë është se kemi bisedu shumë për udhëtimet, se të dy jemi shumë të entuziasmum pas udhëtimeve, natyrës, daljes në përmale, muzikës, gjithashtu, edhe kapëm krejt konceptin edhe ishë një bised që vazhdimisht rjetë, do me thëni shumë natyrale, edhe gjdo herë ndronim temë, prej një temë në temë tjetër, dhe ishë shumë natyrale biseda mes nesh. Ka qenë interesant, më thonë, se takimin e parë, une erdha deri në Shkup me autobus, Agnesa erdhë në Shkup dhe mërë, më thonë, me vetur, kemi dalë, kemi bërë gjirët atë në atë rrugën, më thonë, që të qëmë prej sheshin dhe i të parkut, më thonë, andena kemi bërë një shëtitje dhe duke bërë biseda. Takimi i parë ka qenë interesant, se takimi i parë i Joni, do me thënë kur jemi taku për spari, ka qenë në parkingu në stacionit autobusit Shkupit. Edhe normal, pastaj rjedhoje muhabeti, shkuar janë dark. Ishte interesant, se normal arti si takim i parë, donë dhe të tregonte vetën, edhe donë dhe tregonte se shumë hanë djekës. Edhe e mbaj mend atëherë që i iku pak dora me djegësin, edhe mbaj mend se vetë u skuqte, i hypi një nxehtë, ama nuk e jepte vetë në asnjë moment. Takimi jonë i parë ka qenë 2 ditë, arti që ndroi në Shkup, unë u ktheva në shtëpi, edhe të nesër më pastaj shkova prapë në Shkup, edhe u takuam pastaj prapë ditën e dytë, njëjtë muhabet nëpër kafe, duke shëtit nëpër Shkup, edhe ishte shumë interesante. Propozimi për lidhje, dhe më thënë të fejesës, ka qenë e planifikume. Ka pas më bënë, më thënë, me një vend jashtë Kosovës, ka pas më bënë Tajland. Por në momentet e fundit, më thënë, 2 ditë para nisjes, agencioni na njoftën se komplet organizimi dështën shkaku i një, dhe më thënë, një mungesit një vizës, dhe më thënë, që nuk e ka njep Agnesës. Nga i moment, dhe më thënë, unë nisit, dhe më thënë, një organizim të ri, duke bërë kërkime, duke bërë sa më shpejt, më thënë, tjetë e mundu, se ishte data e caktume kur të bëhet
propozime për fejes dhe prej ati momenti, dhe më thonë, une nga Tajlanda e shvendosi, dhe më thonë, propozimin në Zanzibar, na bëjmë komplet aranjimin, bëjmë nisjen, komplet propozimi për fejes ka qenë me një mënyrë shumë interesante, se unë e krijova një QR code, e krijova një QR code dhe mbranda ati QR code-it më thonë e vendosa një kontent të propozimit. Edhe në momentin që mërim në hotel, Agnesës i japa më thonë për skenim, ishin më thonë të plazha, dhe japa një QR code për ta skanu. Dhe më thonë Agnesa ishtë më vendosa se unë im ka japi QR code-in e hotelit, më thonë menys hotelit, dhe në atë moment më thonë ju ka shfaq një video me propozimin e fejesës. Jemi, domethënë, tash për momentin jemi duke pritë të vendosemi me një vend banim të ri. Domethënë, në momentin që ne e vendosemi në hapsinën tonë, domethënë, në shtëpinë tonë ku mendoj, atëherë domethënë do krijojmë një familje. Shpresojmë, dash Zoti, domethënë. Dash Zoti. Jeta ime, më thonë, ndryshojnë aspektin pozitiv, më thonë, pas njëftimit dhe pas lidhjeve, më thonë, që i bëra me Agnesën, sepse unë nga i moment, më thonë, e mendova një jetë komplet ndryshe, nga Kosova, më thonë, kalova për jetesën në teritorin e Macedonisë, më thonë, për krishtën e Tetovë, falë aplikacionit dua dhe falë Agnesës, më thonë, jemi këtu ku jemi. Jeta ime ka ndryshuar shumë që prej njohjes artit, unë, do me thëmë fillime tona, para se artit që vendoj se këtu, une ustoja çdo vikend për mpej, e bëja të ustimin me vetur, në njerë edhe me autobus mërë të 5 orë, me vetur është 3 orë, e bëja çdo vikend, arti punon të edhe ditave qëtuna, që unë shkoja atje, e priqa dale prej pune, e mërësha prej pune, e sarishim një ditë javës, edhe shifeshim aqe dhe ktheshim, po falë artit edhe falë duos, unë pas shumë eksperienca të reja, unë shkova camping për herë të parë, i hypa snowboardit për herë të parë, theva dorën për herë të parë, të janë zdo eksperienca shumë mira që unë do i vlerësoj dhe do i mbaj mend gjatë gjithë jetës. Kemi marrë aplikacionin une kam pas atë frikën, domethënë se çka do dalë mbas këtij aplikacionit, por në momentin që ne, domethënë kemi takuar dhe kemi vazhduar bisedën, e kam pasur domethënë Agnesa është person i duhur dhe domethënë komplet kjo historia jon është si rezultati i një aplikacioni domethënë të mirë menduar, domethënë për shqiptarët. Fakti që unë jetoj në Maqedoni, më ka ndihmuar shumë se është aplikacion vetëm për shqiptarët. Fakti se ne jetëm në një vend multietnik dhe ishte shumë më e mirë një aplikacion ku janë vetëm shqiptarët, edhe pa marrë parasysh prej cilit vend botës vinte. E din normal që është kombi jot edhe është shumë më e lehtë pastaj çdo hap tjetër i marrjes mjetë. Në qovë se nuk dhe egziston të dua.com, mu asë njerë nuk dhe më kishtë lidh diqka me pejën. Asë nuk isha shku për vizit, asë diqka dhe me thënë, shka ku i dua, se unë njoftove edhe Martin, po edhe me qytetin e pejës. Për mendimin të më thonë, i kalën pismerit dhe jetë shqit. Rezultati i dua.com, më thonë, jem unë dhe Agnesa, më thonë, në basë ati aplikacionit, dhe thonë, o kryu një lidhje, një martes, dhe më thonë, që një jetë që na e vazhdojmë, falë që ati aplikacionit, nëse nuk ishë qena e aplikacionit, nga gjithë herë e bisedojmë që kanë nëse na në qatë moment nuk ishim konë me, si ishkonë njëta jonë. Unë pa tjetër që dhe ju rekomandoja 10 aplikacionin dua, shkaku i dua se dhe unë njoftova me artin, se asë njerë nuk dhe dija se egziston një person një përshtatëshëm për mua, që t'jemi aqë të njëjtë, që jetojmë deri diku, jo edhe aqë shumë larkë, po prap larkë që t'njoftosh kështu në mënyrë direkte, ose me t'pa me dikundi, se normal ne asë në fakultet nuk ishim mosh pak më madhore, asë njerë nuk do lithë të diqka me Kosovën, me Pejën, dhe në qovë se nuk egziston të dua, unë nuk do e dija se egziston edhe një personi duhur, apo si themi shpirti im dinjak, në një vend aq të afërt.
Unë zdoherë, do të them, shoqëris dhe njerëzve, do të them, që për momentin ende janë single, zdoherë ju rekomandoj, do të them, që fatin e tyre ta kërkojnë në aplikacionin Duo.com, sepse jetës nuk i dihet, është vetëm një swipe larg, do të them, një bashkim, një fillim i ri. Unë çka do ju rekomandoja, si në një këshill personave të cilët duan të kyçen Duo, është që të kyçen me një mendje të hapur. Dhe me thënë, ka shumë gjëra të mira në aplikacion, po duhet të kenë një mendje të hapur dhe mos paragjykojnë sepse nuk i dihet, mund të gjejnë fatin e jetës.